Për deputetin e lëvizjes vetëvendosja Recep Selimi, bashkëpunimi i ngushtë me Serbisë dhe Rusisë nuk përbën ndonjë befasi. Selimi e sheh si shqetësuese mos reagimin e shtetit të Kosovës. Serbia gradualisht po kthehet në një farë Rusie të Ballkanit, kundrejt NATO-s, Perëndimit e në veçanti kundrejt shqiptarëve. Edhe jam shumë i sigurt që NATO-ja po merr me shumë shqetësim këtë. Shtetet e veçanta anëtare të NATO-s e marrin shumë shqetësim këtë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës po ashtu e marrin shumë shqetësim këtë. Po na del të jetë më e pashqetësuara qeveria e Kosovës. Ndërsa sipas profesorit universitar Sebi Tyçi, ky reagim i Rusisë vjen pas afrimit të fundit nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës me Serbinë. Mund të thuhet se kjo mund të jetë si reagim ndaj afrimit të Serbisë me SBA-n, sidomos marrëdhënies së krijuar kohëve të fundit me presidencën Trump. Serbia po shfrytëzon këtë lloj neglizhence të Perëndimit për të krijuar lidhje të reja ushtarake me shtete tjera dhe për të forcuar veten ushtarakisht. Gjatë viteve të fundit, shteti serb ka bërë aeroplan luftarak nga Rusia, si dhe helikopter, tanke dhe transportues të blinduar.